14 qershori njëhet ndryshe dhe si dita botërore e dhurimit të gjakut. Pavarësisht se në Shqipëri her pasore ka fushata të ndryshme të cilat tërheqin vëmendjen, në fakt nuk e di se si janë statistikat edhe se çfarë tregojnë në lidhje me dhurimet e gjakut në Shqipëri. Unë shpresoj që situata të jetë shumë e mirë, sepse edhe insertet që kemi dhënë gjatë kësaj jave na tregojnë se tuturor gjak bën shumë mirë jo vetëm për jetën e dhuruesit, por edhe për atë që e merr që mund ta ketë domosdoshmëri në momente të caktuara, por le të ndalim tek situata e Shqipërisë. Sa durohet, kush duron kryesisht, cilat janë grup moshat, edhe nëse jemi optimist apo jo për të ardhmen. Ndjeki materialin që ka përgatitur Marsilda. 14 qershori është dita botërore e dhurimit të gjakut. Dhe ditën e sotme duam të sjellim historinë e një zonje që është dhuruese e rregullt të gjakut prej 15 vitesh, por gjithashtu dhe përfaqësues të kryqit të kuq në lidhje me statistika se sa dhurues ka Shqipëria. Zoti Armand, mund na tregoni se ku konsiston dita botërore e dhurimit të gjakut? Në 2007 është vendosur që 14 qershori të jetë dita botërore e dhuruesve të gjakut dhe e dhurimit vullnetar të gjakut. Arsyeja për të pasur këtë ditë të shënuar është për të sensibilizuar komunitetin, është për të ndërgjegjësuar ata, po njëkohësisht edhe për të falënderuar dhuruesit e rregullt për aktin e tyre safisnik, humanitar. Sa të sensibilizuar jemi në shqiptarët me idenë për të dhuruar gjak? E rëndësishme është që gjithçka po lëviz në drejtimin pozitiv. Kryqiku shqiptar ka vite që përpiqet të sensibilizoj dhe përputhje dhe me strategjinë e Ministrisë Shëndetësisë, ne të arrijmë që dhurimi vullnetar i gjakut të jetë ai që do mbuloj plotësisht nevojat në vend. Aktualisht jemi larg kësaj. Ne arrim të sensibilizojmë rreth 23-25.000 njerëz në takime direkte dhe nga këta të paktën në rreth 6-7.000 çdo vit në emër, si thua, të kryqit ku shqiptar të sensibilizuar prej nesh që dhurojnë gjak. A kemi një statistika në këto 5 vjeçar të fundit për shembull se sa persona kemi dhurues të rregullt? Natyrisht që ka statistika, por unë do t'i përgjigjesha pak më ndryshe e kësaj pyetje. Kryqiku shqiptar ka qenë iniciatori dhe për vite ka punuar për të pasur dhurim vullnetar të gjakut. Por aktualisht nuk kemi vetëm ne. Ka edhe shoqata tjera që na janë bashkuar, kështu që secili ka, si thua, statistikat e veta dhe statistikën e përgjithshme aktualisht e mban qendra kombëtare e transfuzionit të gjakut. Po gjithsesi, kemi dhurues të rregullt, përpiqemi që t'i mbajmë, t'i motivojmë, por ne i falenderojmë një lloj edhe ata që në mënyrë, nuk themi rastësore, po jo aq shpesh, po her pas here dhurojnë gjak. Ju përmendët pak pjesën që nuk i përmbushim të gjitha nevojat që ka vendi jon për dhurim gjaku. A mund të themi me parafërsisht sa arrim? Po, themi. Nevojat në vendin ton janë rreth 65.000 njësi gjaku vjetore. Kuptohet që nga shifrat që unë dhash, që kryqikuq është në nivelin e 7.000-ve, pavarësisht se sa prek dhe sensibilizon, bashkuar edhe me shoqatat e tjera, por nuk e kalon shifrën në 10-12.000 ose 13.000, diçka e tillë është. Pra jemi tek 1/4, 1/5 apo edhe 1/6 nganjëherë, por gjithsesi vjen nga viti në vit duke u rritur. Duke qenë se unë po flas në emër të kryqit kuq, unë mund t'ju them që çdo vit ne rritemi me 500, 600 apo 700 dhurues të tjerë, më shumë në raport me vitin para ardhës. Cila është grup mosha që dhuron më së shumti gjak dhe midis gjinive, nëse mund të bëjmë një diferencim? Unë nuk do doja të bëja dallim ndërmjet gjinive, sepse vetë grup mosha e cila jep më shumë është grup mosha e të rinjve mbi 18 vjeç, kryesisht universitar, por edhe të rinj nga ndërmarrjet prodhuese apo institucionet dhe që janë në punë. Dihet që të rinjt janë më altruist, e kapin më shpejt të ren, dhe gjithsesi është shumë kënaqësi që të rinjt në Shqipëri përbëjnë bazën dhe numrin më të madh atyre që japin gjak. Është shumë e kollajshme që duke promovuar tek të rinjt të gjesh përgjigje pozitive edhe këta. Pse një person duhet të dhuroj gjak? Cilat janë përfitimet e tij? Përfitimet janë disa planshe, por unë preferoj
të them atë që unë e quaj përfitimin kryesor. Të ndjehesh ngrohtë brenda vetes tënde, të ndjehesh veten njeri, të ndjehesh veten, le të themi, shumë të civilizuar, dhe të kesh shpirt për të ndihmuar të tjerët, pikërisht kjo është vlera më e madhe. Ti shpëton një jetë njerëzore, një jetë të panjohur, dhe e bën këtë me dëshirën tënde. Përveç kësaj, përfitimet janë edhe shëndetësore, mendohet që ripërtritja e gjakut nuk është gjë e keqe, por është gjë e mirë. Analizat që bëhen dhe janë përfitim për individin që dhuron, ai merr vesh në një farë mënyre falas gjendjen e tij shëndetësore. Këtu jemi me Luljetën, me një dhuruese të rregullt të gjakut, e cila ka prej 15 vitesh që dhuron gjak. Më na tregoni më shumë se kur ka qenë hera e parë që ju dhuruat gjak? E mbaj mend shumë mirë, ka qenë pikërisht 14 qershori, dita botërore e dhurimit vullnetar të gjakut. Bashk me Bankën e Gjakut kishim dalë për të bërë promocion për sa i përket dhurimit vullnetar. Arsyeja ka qenë pasi rastësisht mora vesh që në klasën e djalit tim ndodhe një vajzë që vonte nga talasemia, edhe kjo që ishte edhe shtysa e parë që unë dhurova për herë të parë për vajzën e vogël. Pastaj u bë rregullisht, duke parë sesionin e parë, duke parë benefitet të mira që kishte dhurimi, që ishte thjesht një akt që nuk zjaste më shumë se disa minuta dhe rikuperoheshe shumë shpejt e merre veten, vazhdova si fillim që nga mosha 32 vjeçare 3 herë në vit. Pastaj mbas mos është 40 vjeç, 2 herë në vit, se dhe vetë aktiviteti fizike kërkon këtë. Ju thoni që patët përfitim me fizike, do më thë shëndetësore, më në përmëndin disa nga këto që ndjetë ju ndryshim në trupin tuaj? E para, si pas edhe statistikave shkencore dhe mjekësore, gjaku i dhuruar rikuperohet shumë shpejt. Më thonë, nuk vetë si trup njeri jo nuk mbet asgjë. E dyta, rigjenerohesh. Për ne si femra është edhe shumë e rëndësishme, do më thëmë kjo pjesë, shu që të dyja këto vlerësohen, po sinqerisht arsyeja ka qënë e nisur si nën, si prind, si nën e dy fëmijëve, era e parë ishte akt humanitar dhe kështu ka vazhduar gjithmonë pa pasur parasysh gjërat e tjera. Duke qenë se ju jeni dhe familjarë, a ka ndikuar kjo dëshira juaj për të dhuruar gjak dhe të familjarët e tjerë, të pjesëtarë? Po, është e vërtet. Vajza ime e ndjek të tranit, që kur ka qenë studentë dhe tani në vazhdim, edhe djali po ashtu. Dërsa bashkëshorti, duke qenë që është grup zero negativ, dhuron, po jo shpesh, sepse si grup i rrallë me përpiqet që tjetë edhe dhurimin, do më thënë pak më pak për të. Si ndjen në momentin që ju përkufizojnë si një dhuruese shumë bull të gjakut, që me gjakun tuaj mund të jenë shpëtuar disa jetë? Si njeri ndjen shumë mirë, ndjen shumë i plotësuar. Akti është humanitar, ndjen shumë mirë dhe unë vërtet i ftoj të gjithë, nëna, vajza, babalar, të gjithë kush ka mundësi dhe është i shëndetshëm, duhet të dhuroj, sepse gjaku i dhuruar falas është i sigurt dhe shpëton, vërtet shpëton një jetë, sidomos në rastet kur në pikun, le të themi, kur ka ndodhur një katastrofë ose kur ndodhin aksidente të ndryshme, nevojat për gjak janë shumë emergjente dhe ne përballim me këtë. Nuk ka asnjë gjë, është një akt që gjithkush mund ta bëj. Ja rekomendoj me shpirt të gjithve, edhe pse jam tani jam në moshën 50 vjeç, vazhdoj të dhuroj, jo 3 herë në vit, sepse edhe vetë fiziku nuk e lejon, po 2 herë në vit vazhdoj të dhuroj. Luljetë, unë falenderoj shumë që ndatë historinë tuaj me ne dhe urojmë që historia juaj të ndërgjysë shumë personat të tjerë. Të njëjtën gjë uroj dhe i ftoj me gjithë shpirt të bëhen pjesë e këtij akti human që shpëton vërtet jetë. Për të parë më shumë video të programit tonë, regjistrohuni tani në YouTube.